الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله فلندريمت i përkasin vetëm Allahu të madhëruar Vetëm Allahun falenderojmë dhe vetëm për Allahut ndihmë kërkojmë Paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam Të dashur vëllezër dijeni se rehatia kënaqësia është në bindjen e plot në besim dhe vuajtjet dënimi i takon ati i cili dyshon në besim. Bindja, siguria e plot në besimin në Allahu të madhëruar dhe në fenë e ti, dija e plot dhe e sigurt që nuk përzihet me dyshime e që të shtynë në punë të mira, është gjendja më e këndshme dhe mirësia e vërtet. E kundërta e saj është dyshimi, i cili do të thotë të hezitosh midis dy çështjeve të skajshme pa anuar nga njëra prej tyre dhe nëse ky dyshim është në bazat e besimit, atëherë kjo gjendje është hutim, humbje dhe vetë dënimi ose rruga që të çon në vuajtje. Ajo që kërkohet prej nesh si musliman, e cila na bën dobi, është bindja, siguria në ato që na kërkohet të jemi të bindur në besimin e fesë. Sepse kjo bindje e plot dhe siguri është rruga për në xhenet dhe qetësia, rehatia shpirtërore në këtë jetë. Profeti, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë: "Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet me të drejtë veç se Allahu i madhëruar dhe se Muhamedi është i dërguar i Allahut, kush e takon Allahun me këto dy dëshmi pa dyshuar në to, vendi i tij është xheneti."